Kjo rrugë është shkatëruar është problemi kryesor i banorëve të qafë gjashtës në Sarand. Shirat e dendur të ditëve të fundit kanë theksuar edhe më shumë gropat e mëdha me ujë. Banorët thonë se që prej vitit 2002 nuk është bërë asnjë investim, dërsa situata vetëm përkeqësohet. Të gjendur në këto kushte, banorët her pas here bëjnë rregullime të rrugës vetë. Po bën ti nga viti 2002. Ne kemi për vetë atë, me forcat tona, aq sa mund, e hapëm rrugën. Morëm një eskavator, një fatrop. Në qafë gjashtë nuk arrihet kanalizimesh dhe mungojnë kontenierët e mbeturinave. A ti paguani ju? Po e paguaj me bashkinë edhe fraktën elektriku, kur kërkoj. Kujdo për shtu sa gjëra. Tu ti djegim, i gumullojmë diku aty në një vend aty edhe i djegim. U kanalizime keni? Nuk bëhet fjalë, fare për kanalizim. Energjia elektrike sipas banorëve është e dobët, ndërsa telat e korrentit janë shumë pranë tokës, gjë e cila sjell panik tek ta. Urdhra pa rrugë, pa tela korrenti na ka lënë vetëm me tre tela atje. Kapen telat me dorë, i zë korrenti të vinë na një pushus e ne s'kemi këtu. Edhe pse është një zonë turistike, bashkia e drejtuar nga Adrian Gurma nuk ka ndërmarr asnjë investim këtu.